A mund të jetojë një njeri për 30 vite pa ngrënë dhe pa pirë asgjë? A është e mundur që trupi një gruaje të mbijetojë vetëm me besim dhe kungim të shenjtë? Dhe çfarë do të thotë kur plagët e Krishtit shfaqen realisht në trupin e saj? Kjo nuk është një përrallë fetare, është historia e vërtetë dhe e dokumentuar e Therese Neumann, gruas misterioze gjermane që sfidoi shkencën, mjekësinë dhe realitetin për më shumë se 3 dekada. Në këtë video do të zbulojmë faktet më të pabesueshme, dëshmi tronditëse dhe misteret që rrethojnë këtë grua të jashtëzakonshme. Qëndro me ne dhe zbulo një nga fenomenet më të pashpjegueshme të shekullit të 20. Nëse nuk je bërë subscribe në kanalin ton, atëherë abonohu tani. Le të fillojmë tani pa humbur kohë me misteret e kësaj gruaje. Kush ishte Therese Neumann? Gjermania. Therese Neumann ishte sëmurë për 4 vite. Ajo ishte e paralizuar dhe e verbër. Por më 29 prill të 1923-shit, në ditën kur Therese Lisieux, një murgeshe njohur si Lulja e vogël, po shpallej e bekuar në Rom, ndodhi mrekullia. Në atë moment, Therese Neumann papritur filloi të shikonte. Sytë e saj u shëruan menjëherë dhe ajo e ndjente se ishte një dhuratë nga Therese Lisieux, e cila e kishte premtuar një shi trëndafilash nga qielli. Por cila ishte mrekullia e dytë? Më 17 maj 1925, kur Therese Lisieux u shpall shenjtore, Therese Neumann dëgjoi zërin e saj. Zëri i shenjtores i tha: "Therese, nuk do doje të shëroheshe pak?" Therese Neumann i përgjigj: "Çfarëdo që Zoti dëshiron, unë e pranoj me gëzim." Shenjtoria i tha: "Do të jap një gëzim të vogël. Tani do mund të ngrihesh dhe të ecësh, por do vazhdosh të vuash, mos ke frikë, unë do të jem me ty." Dhe menjëherë, siç tregojnë bashkombësit, Therese Neumann u ngrit nga shtrati pas më shumë se 6 vitesh paralizë, dhe jo vetëm kaq, por plagët e hapura në trupin e saj u mbyllën menjëherë. Lëkura e re i mbuloi plagët si të mos kishin ekzistuar kurrë. Kjo ngjarje mbeti e pashpjegueshme nga mjekët e asaj kohe. Therese Neumann u shërua 2 herë në mënyrë të mrekullueshme përmes ndërmjetësimeve të shenjtores Therese Lisieux. Mrekullia e parë i ktheu shikimin dhe e dyta u shërua nga paraliza dhe plagët në 1923 dhe 1925. Therese Lisieux është një shenjtore franceze e dashurisë dhe prullësisë, ndërsa Therese Neumann është mistikja gjermane që përjetoi mrekullitë dhe nderonte shumë Therese Lisieux, sepse siç thoshte ajo ndërmjetësoi tek Zoti për shërimin nga verbëria dhe paraliza. Më pas, mrekullitë vazhdojnë. 3 vite më vonë, në 5 mars të vitit 1926, Therese pretendoi se kishte parë në pamje që ngjante Krishtit në agoni. Që nga ajo ditë filluan të shfaqeshin plagë të ngjashme me ato të Jezusit, në duar, në këmbë dhe në anë të kraharorit. Ajo kishte plagë të përgjakshme në ballë nga kurora me gjemba. Gjaku i rrithej nga sytë gjatë ekstazës. Çdo të premte, Therese hynte në një gjendje ekstaze, nuk fliste me askënd dhe përjetonte mundimet e Krishtit me dhimbje reale. Dhoma e saj shpesh përmbytej nga gjaku që rrithej nga plagët. Këto janë fakte të dokumentuara në mbar mediat e kohës. Një tjetër çudi e saj ishte jeta pa ushqim. Që nga marsi i vitit 1926, Therese nuk konsumonte më asnjë ushqim dhe as ujë. Ajo pohoi se jeta e saj mbahej vetëm me kungimin e shenjtë, Eukaristia. Në vitin 1927, një komision i përbërë nga mjek, infermier dhe priftëri e monitoroi vazhdimisht atë për 15 ditë rresht. Njerëzit filluan të dyshonin, ndaj u desh ky monitorim. Por, gjatë kësaj kohe nuk u vë re asnjë konsumim ushqimi apo lëngjesh të tjera. E çuditshmja ishte se ajo qëndronte gjatë gjithë ditës aktive dhe kthjellët, duke se mungesa e ushqimit dhe lëngjeve ishte e papërfillshme për të. Ky fenomen mbeti i pashpjegueshëm nga shkenca.
Ekstaza dhe udhëtimet shpirtërore. Tereze përjetonte vazhdimisht episode ekstazas shpirtërore, ku ajo pretendonte se shihte skena nga jeta e Zusit. Kuptonte gjuhët që nuk i kishte mësuar kurrë dhe kjo i çuditste bashkëkombasit e saj. Shihte vuajtjet e shenjtorëve dhe ndjente dhimbjet e tyre në trupin e saj. Shumë dëshmitar të kohës raportonin se ajo fliste për ngjarje biblike me detaje të sakta, ndonse ajo kishte vetëm një shkollim fillor. Fytyra e saj ndriçonte dhe shpesh ishte e çuditshme. Sidomos gjatë momenteve të ekstazës fetare, shumë dëshmitar raportonin se fytyra e saj bëhej të dukshme. Syt rrezatonin dritë, ndërsa trupi i saj dukej i ngritur në ajër edhe pse mbete në shtrat. Nganjëherë dukej sikur i mungonte rrahja e zemrës për sekonda të tëra. Të gjithë këto episode shkaktuan frikë, kurreshtje dhe devotshmëri mes banorëve të zonës. Ato filluan të shikonin atë me një sy tjetër. Një diçka që i shokoi edhe mjekët ishte sepse ajo nuk kishte menstruacione për 30 vite. Sa po filloi ndërprerjen e ushqimit, ajo nuk kishte më një cikël menstrual, gjë që është biologjikisht e pazakontë për një grua të moshës së saj, pa ndonjë arsye hormonale apo patologjike. Edhe kjo mbeti një mister mjekësor. Mungesa e ushqimit dhe ujit nga viti 1926 deri në vdekjen e saj 1962, ku ajo pretendonte se jetonte vetëm me kungimin e shenjtë, pa ngrënë dhe pa pirë, e provuar nga mjek dhe priftërinj të shumtë që e monitoruan dhe e raportuan se kjo ishte vërtet, është një gjendje që njihet si inedia, një fenomen i raportuar tek disa mistik ku trupi thuhet se mbijeton pa ushqim për shkak të ushqimit shpirtëror. Stigmat dhe vizionet që ajo kishte ishin plagë që përputheshin pikërisht me ato të Krishtit gjatë kryqëzimit, duar, këmbë dhe në anë të trupit. Këto plagë raportohesh që rridhin gjak në mënyrë të rregullt, veçanërisht të premteve. Tereze përjetonte vizione të jetës së Krishtit, sidomos gjatë javës së madhe dhe në festat fetare. Ajo lindi si një vajzë e thjeshtë, por në moshën 20 vjeçare, kur ajo posoi aksidenti në fermë, gjithçka filloi të ndryshojë. Dhe kështu vazhdoi deri në 18 shtator të vitit 1962, kur ajo ndorroi jetë në fshatin e saj të lindjes në Gjermani. Procesi i kanonizimit i shpalljes së saj shenjtore ka nisur, por ajo ende nuk është shpallur shenjtore nga Kisha Katolike. A ishte kjo një shenjë hyjnore, një bekim shpirtëror apo diçka që shkenca ende nuk mund ta kuptojë? Tereze vdiq në vitin 1962, por historia e saj mbetet një nga misteret më të mëdha të besimit dhe trupit të njerëzit. Një grua që jetoi përmes shpirtit dhe u bë dëshmitare e vuajtjeve hyjnore, si dhe sfidoi të gjitha ligjet e natyrës. Në një botë ku gjithçka matet me shkencë, ka ende vende ku mrekullitë mbesin të pashpjegueshme. Tereze nuk është vetëm një emër, por një thirrje për të besuar më shumë, për të kuptuar më thellë dhe për të mos harruar se ndonjëherë misteri është pjesë e jetës sonë. Kjo ishte video për sa i përket kësaj grua të mistershme. Nëse ju ka pëlqyer, bëni like dhe shpërndajeni këtë video. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton, sepse gjithmonë do të gjeni video interesante. Ju falenderoj për kohën tuaj dhe deri në video në radhës, kalofshi orë sa më të bukura.